Qysh po më tregon një vlloj jam besimtar, edhe vlloj juj, se na kejt jena besimtar dhe vdina vlëzër besimtar. Tha, pa prit e pa kujtu, shumë mirë jemi qumë. Por Allahu e kish pashkru, me smujt kancerit grunë më mas provu. Edhe të ashtu terapijet e shtrejt, o vlo. Na nuk i kena mundësit që shikan përëndimur. Tregu i Kosovës është ma i shtrejt, rryma është ma i shtrejt, gjithçka është ma shtrejt. Këtu se në përëndim. A gjithçka është ma pak prej të ordhove se sa në përëndim. Kjo është e vërtet. Kjo është realitet. Kjo është ngarkesë që po i bëhet pa drejtësisht këtij populli. Kjo është zullum, o vëlla. Edhe than, nesër tha kisha terapia me 1000 euro. U munum me që shok, por dikur hargjohen edhe me që shok. Kalum terapinë e parë, kalum terapinë e dytë, pasha Allah i tha, filloj tha me morë vetën shoqja, u gëzum fëmija, po pështë nona. Po të nesër me tha, kisha me dhonë terapinë e tretë, nuk kisha tha. Allah i tha, kam të shmitarë, në gjepë nuk i kom pasë. Dikur masja cisë, të kështë e dyrë po trokit, mu thamë kishë kopë klapia. Edhe po më thrasin, fëmit, se të kështë po thret. Kur po dalë, tha në terë nuk e posha, nuk e një fësha. Tha, kom dëgju më rebur, tha se e kini halë. Tha po, tha vesh në dërë mi kalëshu. Tha në dërë mi kalëshu, tha një dështë pareve. Po kush jë më rebur, tha s'pët një, tha nuk është më rëndësi, tha ti më njëvë. Tha është më rëndësi, tha Allah më më pranu. Kërë jëmë këjë sa shpër një mi erë në dërë, tha me këtë shumë. E lëmë aji që ka bo këtë vepër, lëmë shqiptaria që ka si njerës që nuk trumbedojnë për marketinga, në për reklamë.